Vetëm një në katër fëmijë me autizëm diagnostikohet para moshës 3 vjeç, por një teknologji e re e gjurmimit të syve mund të mundësoj diagnostikimin dhe ndërhyrjen më të hershme, sipas 3 studimeve klinike me më shumë se 1500 fëmijë. Autizmi është një çrregullim i karakterizuar nga vështirësi në komunikim dhe ndërveprim social. E trajtimi përfshin terapitë të sjelljes edukative dhe familjare dhe është më efektiv kur fillon herët e i përshtatet fëmijës individualisht, raporton Health Day. Ky zbulim i ri siguron matjet automatizuara të shikimit të fëmijët dhe mund të ndihmojë në zbulimin e shenjave të autizmit që në moshën 16 muajshe, than studiuesit. Mund të ndihmojë gjithashtu në parashikimin e pikave të forta dhe dobësive të fëmijëve. Çrregullimi i spektrit të autizmit është paaftësia zhvillimore shkaktuar nga ndryshime në tru, sipas CDC. Njerëzit me këtë çrregullim shpesh kanë probleme me ndërveprimin social dhe mënyra të ndryshme të të mësuarit, lëvizjes ose kushtimit të vëmendjes.